Duhet thënë që policia dhe prokuria bashk nuk është se shkëlqejnë shumë në hetimin e grabiteve, të jemi realistë, edhe sidomos të këtyre lloj grabitjesh, mendoj që ka edhe një lloj neglizhence të tipit derisa nuk ka pasoja mjaft të rënda, policia dhe prokuria e shtetit kanë mjaft punë të tjera me të cilat duhen merren. Elena aty kur ti vi radha pa. Pastaj ku futi hetimin brenda dhe ndjek ato pistat e hetimit. Nuk është se lihen harres apo apo nuk ndiqen më. Por nuk kanë prioritet. Atëherë si ka mundësi që nuk shkëlqejnë në drejtimin e hetimit të këtyre ngjarjeve? Jo, unë them që ka shumë zbulueshmëri nga ana e policisë dhe prokurorisë për ngjarje të tilla. Pra nuk mund, domethënë, ne do të thoshim nëse 50 ose 60% e këtyre ngjarjeve nuk janë zbuluar nga ana e policisë, atëherë do të kishim një dështim. Por këtu flasim, jemi në kufin minimal të ngjarjeve që nuk janë zbuluar. Shumica e ngjarjeve, për mos thënë pothuajse të gjitha, janë zbuluar nga ana e policisë. Është tjetër gjë ti zbulojmë dhe tjetër gjë ti arrestojmë autorët. Pra arrestimi me zbulimin e ngjarjes ose me identifikimin e personave, subjekteve të cilët kanë realizuar vjedhjet, janë dy gjëra të kundërta. Por, ajo që është për tu theksuar, se e prego e pak zoti Softa, do jenë disa pista hetimi, cilat do vjen në lëvizje nga ana e policisë, në mënyrë që të zbulohet më pas, domethënë kanë mekanizma hetimi sa duash, domethënë që dhe mendoj që edhe kjo ngjarje do zbulohet. Në rastin se do kishim bëshim me 2 ose 3 persona profesionistë, të cilët janë aq të aftë sa ose të strukturuar sa të, nga pamja e krimit. Pastaj do kalojmë, domethënë po të jemi mbi 3 edhe mënyra se si organizuar e kanë si mund ta kenë organizuar ngjarjen. Janë vetë strukturat më pas cilat do ta përcaktojnë që a duhet shkojnë ke grupi strukturuar kriminal apo është thjesht një rastësi apo i kanë lënë një organizim i thjesht të themi i kësaj. Pastaj realizohet ka patjetër po futem grupin e strukturuar është çështje që do të thjesht që do të jetë një ngjarje që nuk është ngjarje shumë e vështirë për tu hetuar. Më pas domethënë ato janë pistat e hetimit vetë që do të